kërkes. Unë e shoh të përjashtuar dhe e shoh në kushte komodo majorancën, të paktën pas kaq viteve në qeveri, edhe pse duhet teksuar fakti se qeverit me shumë vite, pra me jetgjatësi, janë edhe më të atakuara për shkak edhe të abuzimeve që janë bërë ndër vite, edhe çështjeve të ndryshme, megjithatë un majorancën e shoh në kushte më komode edhe në parlament, por edhe në kabinetin qeveritar në raport me opozitën. Duke marrë parasysh edhe sjelljen se nëse do të kishte një reagim tjetër do kishte ndodhur nga ana e majorancës edhe më shpejt. Po ta vësh re, kryeministri Rama ka patur disa dalje gjatë këtyre ditëve, nuk ka bërë asnjë koment sa i takon protestës opozitës, djegjes selisë së Partisë Socialiste, pra duke anashkaluar dhe duke mos e vlerësuar çfarë është duke bërë kundërshtari politik. Por ajo që un kam parë është që drejtuesit politik të qarqeve kanë marrë një komandë, nëse mund të shprehem kështu, nga ana e kryeministrit Rama për të qenë prezent sa më shumë në teren tek elektorati dhe thuaj se çdo fundjavë, pra duke nisë nga e premtja deri të dielën, drejtuesit politik janë vërtet në teren duke takuar elektoratin për t'i bindur pasi rezulton të paktën në sondazhet e brendshme të Partisë Socialiste se ka një numër më të shtuar të elektoratit gri dhe është pikërisht ky që ndoshta do të vendos dhe vendos në pjesën më të madhe të rasteve në zgjedhje. Pra sondazhi i brendshëm sipas burimeve të tua është elektorat gri i shtuar. Partia Socialiste në majoritar ka shumë pak diferencë për Partinë Demokratike. Pra, në qoftë se ne do të flasim me numër votash deri tani, dhe ne nuk kemi të dhënat e fundit të censit, të kuptojmë se sa janë të kurur apo sa janë shtuar baza tradicionale për të kuptuar grin. Në qoftë se shtohet zona gri, i vështirëson Ramës apo forcës apo majorancës, Partisë Socialiste, mundësinë për të qenë e qetë, do t'i duhet se s'bën që të ketë koalicione me parti që prodhojnë 2 deputet, 3 deputet, 4 deputet, ndoshta sepse shtohet gria, shtohet mos pjesëmarrja, ulet numri i votave dhe këtej, ndërkohë që kjo baza e tkurur e PD-s apo e opozitës që ndronë pa ndryshuar nuk i ndikon ta zona gri. Mendon që pavarësisht se s'po e jep vetëm Partia Socialiste, se kjo ishte parantesi tash deri tani, ka filluar ta ketë pak këtë frikën që mundet të ketë një shkarje të lehtë në këto zgjedhje se ne themi mandati 4 i sigurt fitore e thellë, ndoshta edhe 86 deputetë etj etj. Prodhojnë këto zgjedhje në fakt me këtë intuit që ti ke dhe me çfarë sheh në organizimin e brendshëm të PS-s. Prodhojnë këto zgjedhje një fitore stabël dhe të madhe të Partisë Socialiste me numra në kuvend e vetme. Unë në fakt nuk mendoj se do të shkojmë, nuk do doja të shkoja tek numrat, megjithse po e them atë çka unë mendoj se ai ta kompetencë. Çfarë shikon analiza jote? Kësaj çështje. Nuk mendoj se do të shkojmë në 84 apo 86, por deklaratat politike në publik janë shumë të rëndësishme për të memorizuar tek elektorati. Pra, tek elektorati apo tek publiku, cili do qoftë ai edhe dikush i cili nuk ka vendosur do të votojë njërën parti apo tjetrën, pra është elektorat gri, duke dëgjuar herë pas here nga ana e socialistëve pikërisht këtë shifër artikulon dhe mendimin e tij se do të jetë një fitore e thellë e socialistëve. Megjithatë kam përshtypjen duke e njohur Edi Ramën si figurë politike, nuk i lë as gjë rastësisht, po të vësh re Mirela jo vetëm në terren këtu në Tiranë, por shumë seriozisht është marrë çështja e diasporës dhe vota e emigrantëve.